Në lidhje me familjen, familja ime ishte një familje e vogël, me dy vajza, të cilat mbetën shumë herët në përkujdesin time. Unë isha një nënë vetme, me rol të dy fish prindror, dhe isha shumë e obliguar që ta realizoja sa më mirë këtë rol që do ta quaja mision, është roli i nënës për fëmijën. Dhe në këtë rrugtim, jo pak të lehtë sigurisht, mund të them që edhe pse të vogla, vajzat më kanë ndihmuar, më kanë lehtësuar këtë rrugtim. Në familjen tonë të vogël, mund të themi, dominonte dashuria, dominonte kujdesi, vëmendja, sigurisht të dy palët për njëra tjetrën. Unë si nan, si prindi dy fisht, sigurisht kisha merakun më të madh, dhe pasigurit e mia, ndërsa vajzat, edhe këto, duke patur vetëm njërin prind, gjithmonë më shikonin me dashuri, gjithmonë më shikonin me merak, ndonë se ishen të vogla, sytë i kishin të kune dhe përpiqeshen të kuptonin çdo gjë që na rrethonte. E të shkosh sot në ato kujtime, realisht, unë e kuptoj që është qasi vështirë, por ashtu me atë fisnikërinë që ju karakterizonë, ju keni këthyrë në forcë atë qast që ne do e të regojmë me të zjeruar në rubrikat në vinë. Unë doa të ndalem të aji momenti kur vendose të vjosh studimet e larta. Dhe në atë moment nuk kishe në plan, me gjithë se ke qenë një nxënës e shkëlqyer. Për ta përmbyllur pak të pjesa e suksesit, se dua ta veçoj këtë, në lidhje me fëmijët, pasaj po dalë tek vetja. Në fakt, si që thash, vajzat më kanë mbështetur gjithnjë, dhe desha të dalë dhe tek ajo që the pak më parë, tek që i kam rritur pa i mburur shumë, pa i vlerësuar, se suportuar i kam me gjitha forcat. Pa i mbi vlerësuar. Pa i mbi vlerësuar. Por, si një nënë vetme, sigurisht, kisha ato pasigurit edhe mendoja se mos po vetë knaqëshin edhe po ndryshon dhe ndër një gjë, kështu që qëndroja pak si me si ta them, me kursim, me kursim, për të thënë fjalët e lavdërimit. Po më shumë punë. Dhe këto gradualisht, si që tha dhe Daniela, në fakt, edhe sot më kam betur kjo gjë, edhe shikoj vetëm tek ato gjëra që nuk shkojnë. Në fakt, e kam bërë këto se vetë mënyra jetës, stili jetës time në to, por ama sot, ju them, edhe ju kërkoj falje në një farë mënyre, në fakt, sepse ato rezervimin tim në mbi vlerësime e kam këtyrë në kujdes e në support të vazhdushëm për to, pavarësisht mundësive krejtësisht të pakta. Dhe do shta nuk i kam plotësuar krejtë edhe në kushtet, në basë të kushteve, po them, sikur mosatarët e vejta në basë, po a më kam bërë gjithshka, ose më të mirë në mundshme. Por, pasuria, më e madhe e imja sot, është që i kam dhënë kësaj bote dy vajza dinjitoze, dy vajza të pavarura, integruara, dy vajza të përgatitura profesionalisht, dy vajza të denja edhe për familjen edhe për shoqërinë. Dhe kjo është suksesi më i madh për mua si nën. Realisht, është suksesi më i madh. Suksesi më i madh. E theksoj.